Letës jetën në Kosovë, thonë se ajo pritet i dorëzohet gjykatës ka fundi muajt shtator ose në fillim të tetorit. Si pas tyre, rasti kundër Limaj do të përfshi atë ish drejtorin e prokurimit në Ministrinë e Transportit, Nexhat Krasnisin dhe 7 persona të tjerë. Limaj kishte nisur të hetohet për veprën penale të korrupsionit në prill të vitit 2010. Në këtë muaj, ai edhe ishte marrë në pyetje për herë të fundit nga hetuesit e Eulexit. Hetimet kishin mbaruar në prill të këtij viti. Në maj të këtij viti, Limaj ishte shpallur i pafajshëm